Kafeneja Higjina, që me vite funksionon në burrin e Çukës, këtë premte u bë shkrumbehi. Nga flakët nuk u lëndu askush, njoftoi policia, derisa për rastin u raportua rreth orës 7 në mëngjes. Në anën tjetër, komandanti brigadës së zjarfikësve në kryeqytet Malgashi tha se kanë arritur shumë shpejt në vend të ngjarjes. Zjorri ka qenë një përmosave të mdhoja, se si që posilit nuk vetëm një lokal, po jënë dy lokale më shumë, pra edhe materiali, ndërtimin tyre lokaleve, qa që dëpte pas një kriter, që zjorri ka mundësi në shpërhopjës me shpejtësi më rëmendëse të lartë. Qka u konë më rëndësi tjetër, është që zjarfikësat, kur kanë intervenu qatë mënyrë profesionale, kanë reagu fillimisht edhe në pjesën tjetër. Por ky objekt nuk ishte i vetmi që mori flak. Për shkak të zjarrit është dëmtuar edhe një pjesë e objektit të fakultetit të mjekësisë, por ende nuk dihet saktësisht se sa janë dëmet e mëdha të shkaktuar në këtë pjesë. Gjithashtu janë dëmtuar edhe 2-3 biznese të tjera në afërsi të biznesit kryesor që është djegur sot. Ndërkaq, Oda mjekëve të Kosovës gjatë ditës njoftoi se si pasojë e zjarrit, klinikat në ÇKK kishin mbetur pa energji elektrike, megjithatë problemi u zgjidhur dhe puna ka vazhduar normalisht. Lidhur me zjarrin që përfshiu kafenin, policia tashmë ka nisur hetimet.